të edukohen atë me atë se Allahu është mbikëqyrës i çdo lëvizjeje dhe gjendjes së tyre. Fëmia duhet që të edukohet me atë që Allahu e mbikëqyr, e sheh, i di fshehtësitë dhe bisedat e tij, nga se ati nuk mund t'i fshihet asgjë. Ai di çdo gjë që është në gjoksët e njerëzve. Të edukuarit e fëmijës me atë se ai është në mbikëqyrjen e Allahut është njëri prej qëllimeve parësore dhe shumë i rëndësishëm i edukatorit të fëmijës. Kjo edukat do të realizohet në atë mënyrë që fëmija të edukohet që çdo punë që e bën duhet të di se është në mbikëqyrjen e Allahut, se çdo gjë që e mendon dhe çdo gjë tjetër është në mbikëqyrjen e Allahut. Sa i përket asaj se fëmija duhet të edukohet për të ditur faktin se çdo punë që e bën është në mbikëqyrjen e Allahut të Lartësuar. Fëmija duhet të mësohet të jetë i sinqertë ndaj Allahut, krijuesit të gjitha botëve në çdo fjalë, vepër dhe angazhim të tij, vetëm e vetëm që të gjithë punët e veta ti bëj për hir të Allahut. Dhe me këtë veprim dëshmon atë se ja ka frikën vetëm Allahut. Fëmija e tillë bën pjesë në ata për të cilët Allahu thot, e duke qenë ata se nuk ishin të urdhëruar me tjetër gjë, pos që ta adhuronin Allahun me një adhurim të sinqert ndaj tij, që të largohen prej çdo besimi të kotë, ta falin namazin, ta japin zekatin, se ajo është fe e drejtë. Po ashtu, edukatori duhet t'ia shpjegoj fëmijës se Allahu nuk pranon asnjë vepër nga ai, nëse nuk i bën vetëm për hir të tij. Këtë e argumenton hadithi, të cilën e transmeton Ebu Davudi dhe Nesaiu, se si i dërguari alejhi selam ka thënë, vërtet Allahu nuk e pranon asnjë vepër që nuk është bërë për hir të tij. Gjithashtu përmendet edhe transmetimi i Buhariut dhe Muslimit se i dërguari alejhi selam ka thënë, veprat vlerësohen sipas qëllimit. Ndërsa sa i përket asaj se fëmia duhet të edukohet në atë mënyrë që të di se për çdo gjë që e mendon dhe e ndjen në shpirt se e ka mbikëqyrës Allahun, nuk duhet që fëmijës t'i jepet vetëm ide dhe mendime të cilat e ofrojnë tek Allahu, të cilat i bëjnë dobi atij, shoqërisë dhe mbar njerëzimit. Por do e mos duhet përgatitur atë që ai të mësohet, ashtu që mendja, zemra dhe ndjenjat e tij t'u përmbahen rregullave që i ka sjell vula e të dërguarve Muhamedit alayhis salam. Po ashtu, edukatori duhet të mësoj fëmijën që të di të gjykojë veten, ashtu që të ruhet prej gabimeve e mendimeve të këqija. Duhet t'ia mësoj atij përmendësh fundin e kaptinës Bekare dhe kuptimin e këtyre ajeteve, e që në vete përmbajnë këshilla dhe lutjet që tregojnë se Allahu është mbikëqyrës i të gjitha gjërave. Llogaria që do të jap njeriu, kërkimi i strehimit që është vetëm tek Allahu dhe lutjet që duhen drejtuar vetëm atij. Kurse sa i përket faktit që fëmia të edukohet në atë se Allahu i mbikëqyr dhe ndjenjat e tij, fëmia duhet që t'i pastrojë ndjenjat dhe të edukohet të jetojë me ndjenja të pastra e të vlefshme. Pra, nuk duhet të xhelozojë, të ketë egoizëm, të bartë fjalë, të mos kënaqet me gjëra të fëlliqura, të mos lëshohet në epshe të pakontrolluara dhe sa herë që djalli mundohet që të ndikojë te ai e ta shpirë në punë të këqija, ati do t'i kujtohet se Allahu është ai që e dëgjon dhe e sheh. Në këtë rast, do t'i hap syt e do të mbrohet nga cytjat e tilla. Kjo është një metodë edukimit për të cilën ka këshilluar edukatori i parë, i dërguari alayhis salam, në përgjigjen e tij kur është pyetur se çka është mirësia, ihsani, ndërsa ai është përgjigjur që ta adhurosh Allahun sikur ti e sheh atë. E nëse ti nuk e sheh atë, vetëm ai të sheh. Për të gjithë ju prindër që do doni të mësonit më shumë metoda rreth edukimit të fëmijëve tuaj, vjen libri më i ri Edukimi i fëmijëve në Islam, shkruar nga autori Abdullah Nasi Ulvan, një ndërthurje mrekullueshme mes realitetit shoqëror, fesë islame dhe edukimit të fëmijëve. Bëjeni tuaj këtë libër duke porositur tani në faqen free.swiss ose në numrin +41 79 46 95 036.